Është zhvilluar këtë të njëjtën mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak Korç, ku ndër të tjera është miratuar buxheti shtesë për vitin 2023, të ardhurat e trashëguara të vitit 2022, të cilat do të jenë pjesë e buxhetit të këtij viti, kapin shifrën e mbi 194 milion lekëve, prej të cilave mbi 62 milion lekë do të përdoren për të shlyer shpenzimet e vitit 2022 dhe mbi 132 milion lekë për realizimin e shpenzimeve të vitit 2023. Gjithashtu në këtë mbledhje është miratuar edhe lista emërore e familjeve që përfitojnë nga programi strehimit social për përmirësimin e kushteve të banimit për familjet e varfra dhe të pafavorizuara. Kryetari i Bashkisë Korç Sotiraj Filo është shprehur se ky program zbatohet prej disa vitesh në Bashkinë e Korçës, duke u ardhur në ndihmë komuniteteve në nevojë. Gjatë vitit 2022 janë rehabilituar gjithsej 12 banesa kolektive, kryesisht sipas Filos është ndërhyrë në riparimin e çative. Këto ndërhyrje bëhen me financim të qeverisë shqiptare përmes Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë në bashkëpunim me Bashkinë Korç. Risi për këtë vit, sipas kryebashkiakut, do të jetë shtrirja e programit për përmirësimin e infrastrukturës së banesave për familjet në kushte të vështira ekonomike edhe në njësitë administrative, ku në total janë planifikuar ndërhyrje në 28 banesa, 5 prej të cilave në fshatra dhe pjesa tjetër në qytet. Sipas kryebashkiakut, miratimi i listës emërore të familjeve përfituese të këtij programi do të bëjë të mundur aplikimin për thirrjen e këtij viti, për t'i hapur rrugën më pas zbatimit të tij në muajt në vazhdim. Gjatë kësaj mbledhje është miratuar gjithashtu ngritja dhe përbërja e komitetit këshillimor për dhënien e medaljeve dhe titujve vendor të nderit për Josif Minga, Pandi Bello dhe Zhani Struga.